zemi u heqen e juj, Libjan, unë i falenderoj gjithë për punën që kanë bërë, kandidatët për kryetar, tash nuk po i përmendi me emras, me raditje, ju cilohë votuesve që ta përmbyllin këtë proces. Nikosisht, ju përgëzoj ju për besimin që keni marrë si delegat për i bazës juj, dhe ju thëm disa fjalë për atë që të ndohë sot, për atë që shënojë me ndohë në kohën faranesh, me Lipjanin, me Kosovën. Ne kanë kalu disa vjetë për që jemë shtetë, jemi në liri, jemi në periudën kur po ndërtojmë sistemin shoqëror, rendin demokratik dhe rendin qeverisës, ose mënyrën e qeverisës, dhe gjatë gjithë kësaj periudhe, ne do të bëjmë përpjekje të nxjerrim kualitetet më të mira për këto vitet të demokracisë e të pavarësisë. Ka qenë obligimi ynë me nxjerr kualitetet më të mira dhe me i dhënë mundësi që rendi shoqëror, rendi qeverisës me qenë nivelit më të lartë. Pse do të bëjmë këto? Për shkak se ne nuk kemi vendi i zakonshëm, ne kemi pasë ngjecje të mëdha edhe para luftës, ju dini periudha që kanë shku, kemi pasë ngjecje të mëdha edhe pas luftës, ndërsa punët janë akumulu, edhe temat janë shtuve para neve, që në do nivel qeverisjes, në rrasë e flasim për komunë, në rrasë e flasim në nivel nacional, por edhe në rrasë e flasim në obligime që i dani në Kosovës në planin ndërkomtarë. Pra shtetë 100-120, shtetë 120 ose 50, i kanë kry shumë punë, jenë atë arsumë në KB, në BE, në NATO, ata që kanë pasë në plan, jenë pjesë e këtë mekanizma. Pra e shini, na kemi shumë punë, ndërsa koha puna i, edhe jemi të interesumë që të levizim dhe tijimin e duhet. Unë papunoj një vend dhe një që me kujtes, duke mos e rënduhe i jetën politike, me kryuë një momentum politik në vend, pra besimin e shtetarve, që me fillu një qeverisje zhvillimore. Kur them zhvillimore, e prashyri se unë du me i marrë ato që jënë parametrat Kosovës. Qka është qeverisja si bohët, qka e në resurset e Kosovës edhe mundësi, që atë ato me i bashku bashkë një plan për zhvillim. Pra me e thjeshtu, që qka do tjetë pjesë e zhvillimin, e të ndohë zhvillimin në vendin tonë. Kuptohet me u interesu për qëtë partnerët e mujshëm, për investitarë të jashtëm, por që zhvillimi me fillu e me njëherë. Me i ikë dukunive qia që përndohet sot, mos më kyshën to, qeveria në ratë parë, mos me fillu me i praktiku e to, dhe në njërë që me kalu një rëndë shoqërorë, një rëndë qeverisës, stabil e të ndershëm, në qëri qëtëtari i venit, i zbaton të jetë e veta. Njajtë është edhe me komunën e ju i në Lipjan. Gjithë këto vide, nuk them se skandohë zhvillime, skandohë përbarime e punë, por ajo që është e nevojshme, o shumë a shumë që sa që i këndohë. Pra, që duhet bojmë ne? Duhet të aftësohëm këtë njërë, që kështë e këni bojë dhe i tani me kuvenin, dhe vazhdoni pas kuvenin, që të dihmoni me marë besimin e shtetarëve të ju i Lipjan, dhe me njërë që me i dhonë besimin me qeverisë në Lipjanin. Kur jenë qeverisë, dhe tyra e ju i është, me i pa këtë mundësi që i ka Lipjanin, mundësi që i ka qeverisja komunale, ato që i ka qeverisja nacionale, partneritetin e mujshëm me komuna, dikon ose me investitora, ose me të gjithë si mujnë me qenë interes i Lipjanin, që me ndohë zhvillimi. Pra zhvillimi i ka halkat e veta, ne jemi të organizu në atë që njëhet pushtet nacionale, na i komunal, dhe nëse i lidhi mirë të dy halka, Lipjanin, nëse i nëse dhesni me Lipjanin, nëse i në qeverisje me Lipjanin, qoftë dhe partner tjetër, edhe u dhesë një nivel nacional, pra jemi bidhën se ajo që deri tash nuk ka ndohë si zhvillim, do të vjenë në Lipjanë. Po flasë kështu për dy halkat, për shkak se ju jeni të vlefshëm edhe për ditën e sotme, për jeni e kini mëtorë vendimin edhe për atë që të ndohë një nivel vendit, pra kini pjesën e ju të përgjësisë. Me qenë së shtu, këthena edhe ku e të vëllaj, me që jemë kuvend, pra shini se nuk është kry puna e ju i sot. Si do, qëri do për i kandidatëve që do të asikuron fitoren për i delegate, nuk është kry puna. Pra kjo është një pjesë e punës, shumë e rësishme, për pasaj të duhet me ditë, a i që është fitus, me ditë një qasë kolegëve tjerë që kanë marë ma pak besim, me integru, me pas një kombinim mirë politikë, një marveshje politike për përfasim, në mënyrë që proceset matutje me shku si të një shpije. Do t'ishte tamë për demokrasinë, në nëse procesi vjenë dhe në këtë shkallë, e pasaj një situatë e saktume, të zonë, a i që nuk ka marë besimin për me fitu, ku ka marë po ashtë të besim, nuk të agjente hapsire duhur për vefrim, ose të dishtë një rrungë nga fituzi, ose fituzi në të pike mundësien dhe i tjerëri.
është dam në rrugë Shqipër, e kemë përjetuar edhe te ne, në zhvendet demokracisë. Lutja ime për ju, Lipjan, është që ta dini, se ai që merë ma shumë besim, urime, ai që merë ma pak që li do të qoftë, po ashtu urime, ma tutje ju pretë pune madhe, që ju shpashku, e i nevojitin i njeri tjeri që qini, që me u përbalë me konkurentet e juj politik, me oponentet tjerë, në një që me marë besimin e duhur. Do t'ishte sukses i madhë, si kurse, do të të nashën kujtë një muhe që ishë fitorja më e mirë. Fitore më e mirë është e fitore që ai që ka marë besimin, urohet për ati që ka marë ma falë besim, dhe takimin e pare bojnë bashkë. Këtë do t'ishte... Këtë do t'ishte shërbimi më i mirë që ma bojnë qytetarëve të Lipjanit, kolegëve delegate e delegat dhe popit Kosovës përgjësi. E keni ndëgju një thanje, e thamë shpesh, që shumë ma shkrijin, ose që a mënyra ma e mirë me ndimu sa të preshevarë, me buaj Kosovë si duhet. Në rase na jemi në lukë në Kosovë, muj me fjallë me ndimu, kënë pos të apo peshë fjalla. Në rase na shvillohet, ne jemi shtetë si duhet, i Zotit, se t'i shvillohet me ekonomikisht, shtetë ku ka mundësi, edhe shkollimi, edhe punësimi, ku je i garantu në ndëlis, e ki e garantu me shëndetë, në ashe ki të lashe, atëhere, na jemi të zotë me ndimu qytetarit tonë ku do që është, bashkombasit tonë ku do që është, por jemi edhe partneri mirë për tje, se kanë interes. Në gjendin që po shkojnë për i ta shio, që di është me ndru këtë gjendje. Pra, urime ku vendi i zëdorë, farëndirë që pa të rëmë në gjithë.